Teksti tjetër i pjesës Gjus shqipe të tezës 2021 është i nga ana Gjusore dhe do të na kërkohet të gjejmë gabimet. ky tekst ka specifikën që pyetjet i ka vetëm me alternativa, që tre çereku ne ka pyetje standarde që nuk ndryshojnë në vite, pra që më mund të ndeshnin për tezat tuaja dhe që të orienton të fokusohesh tek fjalit më tepër se sa tek teksti vet. Por edhe ky do një lexim paraprak për të orientuar për flet. Pinguinët u bën aq të njohur falë ngjashmërisë komike me njeriu. Ata mbajnë dhe drejt trupin dhe duken të krekosur, mbështeten bi këmbët lopata dhe kurecin duken që sharak dhe argëtues. Shpesh, ishek të vëndëresht si ushtar, e cina që të krekosur dhe krenar, serios dhe të shkujdesur e shpërfilës. Sa shpendi që ditëshëm, trupin e kanë të mbuluar me pen të vogla, të dendura, skrop të zeza e skrop në shtë të astër të pëthitur mirë me njëra tjetërn për të mos dhe përtuar polar në trupin e dhjama, kurse për para, kanë një brez puplash të bardha që u jep pamjen e burit të vogël të veshur me frak dhe me këmishë të bardhë. Në kohët para historike, pinguinët kanë qenë të gjatë 2 metra. Sot njihen 17 lloje pinguinësh, më i madhi nuk e kalon gjatësinë 1 metër dhe peshon 36 kilogram. Dikur pinguinët fluturonin jo më keq se shpendët e tjerë, kurse sot, nga kohët e dikushme, u kanë mbetur vetëm beturinat e krahëve, që nuk bëjnë për të fluturuar, por janë shumë të mirë për të notuar. Qudit të duket, por njëri nga shkaqet është se pinguinët nuk kanë patur armiq, njëri nga shkaqet për çfarë që nga shpendi janë shndruar në tarn, pak e paqartë. Ata kanë jetuar në zona aq të largët atë Antarktidës. Nuk kishte kusht të kërcënonte. Të qetë dhe të shpenguar, pinguinët e kalonin kohën sa në tokë aq edhe në ujë. Krahët zonë të reduktohen, të përshtaten si pend notimi. Këmbët ju shndruan në lopata, në trup ju formua një shtres dhjami për të mbrojtur nga të ftohtit polar. Njëri u ka gjetur pinguinët për dhjamin e bollshëm. Siç e thash, pyetjet për këtë tekst janë vetëm alternativa. Pyetja 11. Çfarë dëmton kohezioni në fjalën 2? kohezion dhe koherenca janë dy koncepte që shpesh i ngatrojmë. Në mënyrë të përgjithshme mbani mend që kohezioni ka të bëjë me saktësinë gjuhësore, koherenca me saktësinë logjike. Pra kur një tekst është i saktë qëndron logjikisht, themi që ka koherencë në shprehjen e mendimit. Kur është i saktë nga ana gjuhësore, themi që ka kohezion kur themi për shembull pinguinët ushqehen me peshk se deti është i kripur, e kemi mungesë koherencë sepse nuk ka lidhje logjike midis asaj se me se ushqehen pinguinët dhe kripësi së detit. Po kur themi pinguini ushqehen me peshk, e këtu kemi mungesë kohezioni sepse është e pasakt nga ana gjuhësore, mos përshtatje kryefjal kallëzues. Më thjesht pyetja do të ishte gjeni gabimin gjuhësor. Megjithatë e formulojnë kështu që të kontrollojnë edhe fjalorin teknik të nxënësit. Është e dukshme që kryefjalët me kallëzuesin janë përshtatur në mënyrë perfekte në këtë fjali. Gjithashtu prania e pavendës shumë bimrave do të mund të ndikonte te koherenca, jo te kohezioni, ndërsa pjesa e nënrenditur kohore ne mund të qëndrojë shumë mirë në atë pozicion. Ndërkohë që mungesa e trajtës së shkurtër të pjesa kryesore mund ta dëmtojë saktësinë gjuhësore. Ata e mbanë drejt trupin dhe duken të krekosur, mbështeten në bikëm lopata dhe kurecin duken që dhe argëtues. Pyetja e 12. Në cilën nga fjalit kemi përshtatje të gabuar të mbiemrit me emrin? E shikni që pyetjet fokusohen më tepër te fjalia. Të ralla janë ato që duan të kemi një koncept të përgjithshëm të tekstit. Në kohët parahistorike pinguinët kanë qenë të gjatë 2 metra. Kohët parahistorike. Nga kohët e dikushme u kanë vetur vetëm mbeturinat e krahëve. Kohët e dikushme mbeturinat e krahëve. Njeriu kur do eri, ka gjuajtur pinguinët për dhjamin e bollshëm. Trupin e kanë të mbuluar me pentë të vogla, të puthitur mirë njëra me tjetërën. Pentë të vogla, okej, okay. pentë të puthitur, të puthitura. Ja ku jemi mos përputhje shumës njëjës. Pyetja e 13, në cilën nga alternativat rrënjë fjalës është folje? Rrënjësh pjesa që mbetet pas fjalës si heqin para shtesa, para mbaresa. Të bollshëm, bollshëm, boll, nuk është kjo. Të njohur, njohur, ja ku jemi folje, njoh. Fluturonin, flutur, jo kjo. Notuar, not as kjo rrënjë nuk është folje. Pyetja 14. Cila prej fjalive përmban më shumë mbiemra? E që me vështrimi e partë të tërheqin dhe mendje dy alternativat e fundit. Alternativat që shpeshi i të vënd në reshë si ushtar, të ecin aq të krekosur, krenar, serios, të shkujdesur, shpërfilës, të alternativat të qetë dhe të shpenguar, pinguinet e kalonin kohën, sa në tokë, aq që edhe në ujë. E krasimi duke të qartë që alternativat që është alternative saktë. Pyetja 15. Ku është vendi më i përshtatshëm për ta vendosur fjalën e mposhtme? Pse ndodhi ky evolucion pas fjalës 4, 5, 7 apo 8? E, I kthemi tekstin dhe bëjmë provën. Fjalia 4, sa shpendi i çuditshëm, po flet për pamjen dhe sjelljen e çuditshme, jo për ndonjë zhvillim. Pra, nuk është kompyutja pse ndodhi ky evolucion. Fjalia 5. Trupin e kanë të mbuluar me pemë të vogla, të dendura, skrop të zeza, të pothuajtura mirë me njëra tjetrën për të mos depërtuar acari polar në trupin e dhjamur. Gjithashtu po flet për pamjen dhe pyetja për sërish nuk ka kuptim. Ë fjala 7, sot njihen 17 lloje pinguinësh, më i madhi nuk e kalon gjatësinë 1 metër dhe peshon 36 kilogram. Kjo fjalë jep të dhëna për gjendjen e sotme të pinguinëve, për masat, peshën. Pra nuk ka kuptim të pyesim pse ndodhi ky evolucion, por vetëm nëse e marrim fjalën 7 të shkëputur nga teksti. Por nëse e shohim si, si të fjalës 6, në kohët të para-historike pinguinët kanë qenë të gjatë 2 metër sot njihen 17 lloj pinguinësh mi madi nuk e kalon gjatësinë një metër. Kështu pa mund të pyesësh pse ndodhi ky ky evolucion. Ndërsa pas fjalës tetësh vendi mi i përshtatshëm për të vendosur. E ndeshëm edhe më herët këtë tip pyetje që nuk kupton se mund të ketë disa vende të përshtatshme për disa alternativa të sakta, por të kërkon të gjesh vendin më të përshtatshëm alternativën më të saktë. Dikur pinguinët fluturonin jo më keq se shpendët e tjerë, kurse sot nga kohët e dikushme u kanë mbetur vetëm mbeturinat e krahëve, që nuk bëjmë për të fluturuar, por janë shumë të mirë për të notuar. Pra, jep gjithë zhvillimin, evolucionin nga shpend në notar dhe ti jep të drejtën të pyetës. E pse ndodhi ky evolucion?